Ulja deri në 30% e taksës së pronës e lajmëruar nga kryetari i opozitës Lulzim Basha gjatë një takimi me biznesin e vogël në Durrës, pritet të dorëzohet me anë të një kërkesë të kryetarit të bashkisë Vangjush Dako nga këshilltarët e djathtë në këtë bashki. Ky fakt është pohuar nga kreu i lokali i Partisë Demokratike Osman Stafa, i cili pohoi se biznesi privat i qytetit po kalon një situatë vështirë ekonomike dhe sociale. Partia Demokratike e Durrës dhe këshilltarët e saj të djathtë do t'i paraqesin sot kryetarit të bashkisë në detyrë, unë i qëndroj përsëri versionin tim që është një kryetar jo legjitim, pasoj e vëllëndit të votës së deformuar qytetarë dorsak. Këshilltarët e djathtë do paraqesin sot një kërkesë pranë kryetarit të bashkisë për t'i parashtruar një kërkesë për uljen e taksës së pronës në masën 30% për t'i dhënë më frymarrje dhe për t'i gjendur më pranë iniciativës së lirë dhe biznesit, për të ndihmuar sa do pak në këtë situatë të masave të vështirë dhe të rënduar ekonomike. Stafa u ndal edhe tek mënyra e përzgjedhjes së kryesisë së fshatrave, të cilët sipas tij po emërohen në mënyrë abuzive nga krye bashkiaku i Durrësit, prefekti i Qarkut e kryetari këshillit bashkiak.